Partia Demokratike Shqiptare do të zgjedhë sot kryetarin e degës së Strugës dhe kryesinë e strukturës politike të PDSH-s. Mendohet se postin e kryetarit të degës në Strug mund të marrë Nafi Doko ose Zia Jonuzi. Në këto përzgjedhje do të jetë i pranishëm dhe lideri i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi.